Të ndëruar të pranishëm me këtë gazmen, zonja dhe zotri mirë mbroma. Porë se të drejtohem, dëshoj të prezentohem nga se me shumicën prej pranishëmve këtu për herë parë po shikëtëri. Unë jam Gjergj Berisha, përndryshe gjyshi i vajzës Besartës, respektivisht tani i bashortës së Davidit. Ka kënaqësi të veçantë të ju përshëndes, të ju dëshoj mirë se ardhje me dëshirat më të mira që të kaloni në mbrëmje të mirë. Prezenca juaj këtu pa ndyshje ka rritë gëzmendin dhe solidaritetin tonë dhe dorë Zotit që të u kthejmë për të mirë në familje tuje. Spori dëshoj të përgëzoj familjen e do të Berishaj, të uroj martesën e djalit, të uroj që bisasia jonë të jetë e shëndosh, stabile dhe e përjeshtur. Dëshoj posaçërisht të përshëndes çiftin e ri martesor, Besartën dhe Davidin, të uroj një jetë e lumtur bashkëshortore që të jetojnë në harmoni, dashni, të kenë trashëgimi. Çdo ditë e jetës të dhe të jetë e lumë të rashtu si që është edhe dita sot. E shfrygjoj rastin të përshëndesë dhe një kundim, Mark Tanushi, i cili edhe pse në gjendje jo të mirë shëndetësore, nga vullneti që të mërë pjesë në martesën e mesës e ti Besartës, ka otu nga Evropa për të qenë të amik të i pranishëm. Zonja dhe zotri, me qenë se dasë në është razëzimi, gëzim për bashkëshortin, gëzim për prindër, gëzim për dasëmorë dhe të gjithë të pranishëmit, unë këtu për e përfundoj fjallën ti me trastit dhe për i urojnë një mërëmje sa më të mirë. Faleminderit.